Shuhet aktori i njohur Guljelm Radoja në moshën 75 vjeçare. Lajmin e trisht këtë mëngjes e konfirmoi djali i tij, pianisti Red Radoja përmes një statusi të ndjerë në rrjetet sociale. Artisti për shkak të COVID-19 qëndroi një muaj i shtruar në spitalin e Durrësit, ndërsa prej dy ditësh, për gjendje së rënduar shëndetësore u transferua në intubim te Shefqet Ndroqi. Artisti Guljelm Radoja u lind në vitin 1945 në qytetin e Shkodrës, kreu studimet e larta për dramaturgji në Institutin e Lartë të Arteve, sot Universiteti i Arteve, ka luajtur në të gjithë skenat teatrore në vend. Ndërsa në kinematografi, numëron më shumë se 30 role, roli i tij i parë ishte te filmi Gjurma, apo dhe të tjerë prodhime kinematografike si Mësojntoria, Kthimi i ushtrisë së vdekur, Kolonel Bunker e të tjerë. Spikati për rolin e tij si Petronini Luarasi, tek filmi Kush vdes në këmbë, është ndërruar dhe me titullin Artisti Merituar.